Pra kjo ishte Ergi Engji. E shë e bëra direkt gaf. Kjo ishte Engji. Do thoni ju çfarë do ky këtu. E di, jeni shumë drejt. Po jam shumë I lumtur, gjithmonë kam dashur të jem këtu. O zot çka na I sipër. Faleminderit. Imagjino. Mund të them uli dritat, ngri dritat. Mund të them votimi mbyllet këtu. Mund të them publicitet. Mund të them pushoti Soni. Soni kaq ishte. Pandit lutem shkurt shkojora. Ajo kjo. Por në të vërtetë jam prit tjetër arsye. Sepse ajo nuk më lë. Lë ajo flet me 250 në orë. Thonë që flet me 250 në orë, por nuk merr asnjëherë job. Ajo nuk e di çka ka mbetur pa bërë. I ka bërë të gjitha. Filloi si gazetare, si prezantuese në radio, pastaj producente, biznesmene. Shumë gjëra. Tjetra, pastaj do kështë dhe thënë ai zëri, ai overvoice me atë muzikën. La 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 la. 300 milion klikime në YouTube. Ajo ka 300 milion fjalë në YouTube. Por ajo ditë bëj dhe një gjë tjetër dhe për mendimin tim ditë a bëj shumë mirë. Të këndoj, ne e duam shumë dhe është Alketa Vejsiu! I guess I need you, baby.